Mirë mbrëma të gjithëve. Pandemia globale COVID-19 ka përfshirë pothuajse të gjithë sektorët e ekonomisë, përderisa qeveritë anë botës janë duke u përpjekur që të shpëtojnë sektorë të ndryshëm të ekonomisë. Qeveria e Kosovës është detyruar të rikthejë disa nga masat shtrënguese për ekonominë kosovare. Se si po reflektohet kjo në ekonominë e Kosovës, në sektor të caktuar veç do të diskutojmë me të ftuarit tanë, zotin Sami Mazreku, kryetari i Shoqatës së Sigurimit të Kosovës, me zotin Sahet Gzaliu, njësi çështjeve ekonomike dhe ish kryetari i Ekonomikë të Kosovës, me zotin Rushdi Kurtishaj, kryesuesi i Kuvendit të Odës Ekonomike të Kosovës dhe kryetari i Shoqatës së Transportit rrugor. Po fillojmë ju, zotin Gzaliu, kjo pandemi shumë ekspert kanë thënë që e ka zënë botën përgjithsisht të papërgatitur, pasi që nuk ka ekspert që ka mund të parashikojë një krizë të tillë, e cila nuk është parashikuar as në libra, as në teori, as në praktikë, përveç historisë që këna mësuar për etapat ndryshme që njerëzimi është goditur nga pandemi të ndryshme. Në bazë të asaj që po shohim deri tash, ekonomia përgjithsisht të përballet me pandeminë. Me thonë të drejtët me befasuar në këtë pyetje dhe duke u ndëgjuar në këtë pyetje ose në adresim më ra në mend një citat një profesori me cilin kam bashkëpunuar, i cili ka përfunduar doktoraturën e tretë me një fjali geniale, e cila thotë që në jetë nuk ndodhin vetëm revolucion të pritura, më shpesh ndodhin ato të papritura. Dhe në këtë drejtim definitivisht pajtojmë që pandemia ose koronavirusi ka qenë një momentum i papritur, i cili do të pranohet realiteti që bota nuk do të jetë më ajo që ka qenë. E dyta, jemi dëshmitar të asaj që në vitet 90 kemi pas një rirënditje ekonomike dhe dashur pa dashur do ta kemi një rirënditje të re pas pandemisë. Dhe treta, nuk është më problemi për vendet e varfra koronavirusi, por pandemia ekonomike dhe sociale. Në këtë drejtim besoj që ndër sfidat më të mëdha kanë vendet e varfra dhe në këtë drejtim Kosova nuk mund të anashkalohet nga ky grupim, nga vetë fakti që viti 2020 ka qenë një farë formë një vit i hirt, nëse mund të thuhet, sepse kemi hyrë në vitin kalendarik pa institucione, në mars kemi fituar qeverinë, në fund të marsit është paraqit koronavirusi, nuk kemi pas buxhet të miratuar, nuk kemi pas rezerva shtetërore, nuk kemi pas rezerva do të thotë buxhetore, dhe tëra kjo vërtet ka qenë një sfidë shumë e madhe që ka godit Kosovën, po në veçanti çmimi më të madh në këtë drejtim është duke paguar sektori privat dhe qytetarët e Kosovës, kur krejsa e shtohet që një ndër indikatorët kyç që ka ruajtur stabilitetin social dhe qëndrueshmërinë ekonomike në Kosovë kanë qenë remitancat nga diaspora, besoj që është një situatë alarmante, por një obligim të sharoj një çështje. Para sa dite ka pas informacione se vërtet diaspora në këtë kohë pandemike e ka dhënë një kontribut të pakontestuar si gjithmonë, për çka duhet falenderohet. Mi po duhet kuptohet që diaspora në Kosovë ka dërguar në forma të ndryshme, forma direkte, indirekte dhe perifere, dhe ajo që ka pas vërtet impaktin ose efektin më të madh ekonomik ka qenë vizita e tyre dhe qëndrimi në Kosovë, ku do thotë në 100 familje të anketuara kur kanë ardhur nga diaspora, shpenzimet mujore ose gjatë qëndrimit në Kosovë kanë qenë 5.000, 8.000 deri në 10.000 euro. Dhe ajo do t'i mungojë Kosovës dhe ajo ka qenë ndoshta ai indikatori kyç që ka rrit konsumin. Dua të besoj që duhet të depolitizohet koronavirusi, duhet ekonomia të jetë prioritet i prioritete, se vetëm në këtë drejtim mund të arrihet stabiliteti social dhe mbi të gjitha duhet të mendohet më tepër për sektorin privat, sepse është më i godituri. Vetë fakti që kemi më tepër se 240 punësuar në këtë sektor dhe ende janë duke pritur pagën e marsit për 170 euro e dëshmon vërtet mjerimin më të madh në Kosovë, dhe derisa ne jemi në këtë hap fillestar, vendet e rajonit kanë zbatu 3 apo 4 strategji ose projekcione për të mbështetur qytetarët. Në këtë drejtim besoj që është obligim edhe tek politikbërësit në Kosovë që vërtet ta kuptojnë në këtë kohë pandemie që mi interesat e shtetit nuk mund të jetë interesi partive politike, nuk mund të jetë interesi grupeve të caktuara, sepse në këtë kohë Kosova ka nevojë sikur në vitet 90 për një mbështetje, për një unifikim politik, dhe në këtë drejtim besoj që është koha kur duhet më tepër të bëhet për shtet se sa të flitet, dhe tash deputetët e Parlamentit të Kosovës e kanë këtë mundësi. Faleminderit. Zotë Mazreku, industria e sigurimeve pothuajse që është me goditur nga sektori financiar, si është efektuar hapja, ka apo jo efekte pozitive hapja e
këtij sektori dhe sa ka qenë, si është analizuar, si po shihet nga jo rreziku i mbylljes së qendrave të regjistrimit, të cilat kanë një efekt jo vetëm të kompanitë të sigurimeve, të industria e sigurimeve në Kosovë, por të gjysmës ekonomisë kosovare, pasi që qendrat të regjistrimit civil nëse mbyllen, ato efektojnë drejt për drejt 50% të ekonomisë kosovare. Ashtu është lidhja direkte që bëjnë punën që kryen këto qendra. Po, sipas vlerësimit të Bankës Qendrore, sektori i sigurimeve është njëri nga sektorët më të goditur gjatë pandemisë. Si sektor kemi pas një muaj mars dhe muaj prill goxha të vështirë, sepse me mbylljen e qendrave të regjistrimit është nal komplet shitja e policave të sigurimit, nga e cila edhe komplet varet edhe stabiliteti i sektorit të sigurimeve. Mirë po në këtë drejtim kemi pas një përkrahje të madhe edhe të Bankës Qendrore, ku kemi kërkuar që të aprovohen në procedura të shpejta disa lehtësime që ne si sektor të shohim forma alternative të organizimit të shitjes, që kryesisht ka pas të bëjë me lehtësimin e shitjes së TPL-s, që quajmë në për automete, pastaj ndihmë në këtë drejtim ka dhënë edhe Ministria e Punës së Brendshme përmes ARS-s dhe qendrave të regjistrimit, ku si shoqata e sigurimit kemi kërkuar që në kohë pandemie, ata qytetarë të cilët lëvizin dhe dalin me nevojë ose pa nevojë, të paktën minimalisht mos të dalin pas sigurim, sepse pastaj janë pasojë më të mëdha. Me hapjen e qendrave të regjistrimit, sigurisht edhe sektori i sigurimit ka filluar të frymojë pak më mirë. Mirë po, tash sigurisht ka kërkesë të madhe që për qendrat e regjistrimit të bëhet në bazë të kërkesave të institutit të shëndetësisë, ku jo një numër i madh të cilët e atyre që nuk kanë mujt me vazhdu regjistrimin kanë pasur mundësi që për një kohë të shkurtë ta përfundojnë. Ka mundësi Ministria e Punës së Brendshme të bëjë një riorganizim të qendrave të regjistrimit, se me të vërtetë po shohim radhë gjata edhe grumbuj të njerëzve të cilët po presin. Përveç intervenimit policor edhe intervenimit të inspektoratit, ka mundësi të tjera të riorganizohen këto qendra, të rishpërndahen në mënyrë që apo të zgjatet orari i punës të dy ndërrime që njerëzit, apo 3 ndërrime që të mos ketë të llovi para qendrave. Një standard të ri ta quaj që ka përdorur kohë të fundit Ministria e Punës së Brendshme është që në ato raste kur ka pas të infektuar, nuk e ka mbyll procesin e regjistrimit të autometëve, mirë po e ka bartë në qendra të tjera që janë më të përafta, e cila kanë ndikuar pozitivisht në këtë drejtim. Sigurisht çdo herë ka mundësi, ne si industri çdo herë i kemi përshtatur kërkesave. Po të sistemi mundson që të bëhet regjistrime në qendra të tjera. Po nëse bazohemi në nifimin e fundit që ka bërë Ministria e Punës së Brendshme, ku kemi pasur disa raste që janë shfaqur në Prishtinë, atëherë rekomandimi ka qenë që këto autometet të vazhdohen të regjistrojnë në qendra të tjera që ata qytetarë mos të dalin pa regjistrim në komunikacion. Faleminderit. Zotë Kryesa, sektori i transportit, jo vetëm transporti rrugor, por përgjithsisht sektori i transportit ka pasur një mbyllje, ndoshta mbyllje më të gjatë që kanë përjetuar aktivitetet ekonomike, jo vetëm në Kosovë, por edhe në botë. Si është reflektuar kjo në Kosovë, pasi që jo udhëheq edhe një kompaninë tuaj Shatravel, si po reflektohet kjo? Si e keni përballu edhe a ju ka shkaktuar humbje gjatë kësaj kohë sa nuk keni bërë aktivitet ekonomike? Shikoni, pandemia ka godit gjithë botën, transporti është pjesë e turizmit, në gjithë botën flitet për mbi 50 milionë qytetarë, po të punësuar të cilët ose kanë humbur vetë tyre të punës apo pritet që deri në shtator ato vende të mbyllen, qoftë përkohësisht, qoftë një herë për një herë të mbyllen. Andaj sektori i transportit rrugor në Kosovë edhe ashtu për shkak të politika jo adekuate fiskale ka qenë njëri prej sektorëve më të prapambetur në kuptimin e mbështetjes me ligje, qoftë për ligjin e TVSH-s, qoftë për ligjin e transportit, se kanë qenë të dyat do të thotë në ripërpunim, por për shkak të ndryshime politike dhe është dashur nga leximi i dytë prapë kanë raport sepse është ndryshuar qeveria, prapë ka qeveri tjetër, prapë ka marrë procedurën gjys, kështu që sektori i transportit rrugor pa pandeminë ka qenë shumë i dëmtuar krahasimisht qoftë me vendet e rajonit, qoftë me vendet e Evropës, qoftë për TVSH, qoftë për çështje tjera. Por kur krejt kësaj shtohet pandemia që nga data 11 mars me vendimet e qeverisë për të ndalur punën në sektorin e transportit rrugor, sigurisht që ky sektor është njëri prej sektorëve më të dëmtuar, sepse flasim për 10.000 të punësuar direkt, flasim për 2.000 autobus
të cilët thuja edhe tash janë jashtë vendet e tyre të punës mbi 60 apo 70% dhe flasim për mbi 500 biznese të cilat janë të rrezikuara edhe në këtë kohë drejt për drejt nga masa që ka marrë qeveria, qoftë qeveria praprake, qoftë qeveria aktuale. Andaj ne si shoqat, ne si Ekonomikë, kemi dalë me qendrimin tonë zyrtar, kemi përkrah kërkesat tona që të subvencionohet transporti rrugor, që të subvencionohet qoftë regjistrimi i automjeteve, qoftë kilometri apo transporti ndërurban, sepse në mungesë të udhëtarëve gjithë ata autobus duhet të mbajnë linjat e tyre të rregulla për të mundësuar qytetarëve qoftë për shkuar në vendet e tyre të punës, qoftë për të kryer shërbimet e tyre. Në ndërkohë, përveç transportit ndërurban, kemi edhe transportin urban dhe urban periferik, i cili gjithashtu ka humbje të mëdha dhe nëse nuk do të ketë një përkrahje direkte nga ana e qeverisë, sigurisht që unë mendoj që shumë shpejt këto 500 biznese mbi 50% e tyre do të mbyllen dhe nëse nuk do të ketë një subvencionim direkt të këtyre biznese, mendoj që këta 10.000 të punësuar mbi 50% e tyre shumë shpejt do të jenë barë qeverisë dhe pakënaqësisë. Sigurisht që do të rritet, me rritjen e pakënaqësisë do të kemi edhe do thotë edhe sigurisht edhe pjesë tjetër të protestave të mundshme, por në të njëjtën kohë këtë autobus të cilët për një kohë të gjatë nuk kanë funksionuar, nuk kanë punuar, amortizimi i tyre është edhe më i madh se sa kur janë në punë, andaj gjendja në transportin rrugor është më keq se sa keq. Dhe ne kemi prit nga e mbyllje që ishte ekonomisë nga ishte qeveria, kemi prit që qeveria e re të bëjë një hapje të pozicionit të saj në raport me ndërtimin e dialogut publiko-privat, që të konsultohet me bizneset për masat që duhet marrë ndaj COVID-19. Në asnjë rast ne nuk kemi qenë kundër marrjes së masave për mbrojtjen nga pandemia, përkundrazi kemi qenë të parë që kemi përkrahur çdo vendim të qeverisë për të mbrojtur qytetarët rreth parë shëndetin nga pandemia, por në anën tjetër kemi qenë kundër mbylljes dhe kundër kësaj situate kur ne na pa mundësohet të ushtrojmë veprimtarinë tonë thjesht në mungesë të këtyre masave, do të thotë për zbatim të këtyre masave udhëtarët nuk udhtojnë. Kur nuk kemi udhëtar në autobus, atëherë kompanitë detyrohen të punojnë me humbje. Kur brenda një periudhës nga muaji mars, nga data 11 mars deri me datën 1 qershor, ne nuk kemi funksionuar fare. Amortizimi ka qenë shumë i madh, gjithë automjetët është dashur të regjistrohen, të gjithë të punësuarit është dashur të paguhen, sepse ajo paga sociale në thojza, që unë e quaj gjithmonë si pagë sociale për 170 euro, akoma nuk ka rrinë në kontot të punësuarve të sektorit privat, sidomos të sektorit të transportit rrugor, kur këta autobuse është dashur të regjistrohen për dalë prapë në punë, kur mungesa e tyre është e madhe dhe nuk kemi një mbështetje direkte apo një subvencionim direkt të sektorit transportit rrugor, siç kanë bërë vendet e rajonit apo vendet e Evropës, e kemi rastin konkret të Spanjës para disa ditë ndau mbi 2 miliard euro buxhet për të mbështetur kompanitë e sektorit transportit rrugor, atëherë është e pashmangshme falimentimi apo kollapsi në transportin rrugor të udhëtarëve. Ju merrni edhe me turizmin, jeni mirë sektorin e turizmit. Sa është goditur turizmi edhe sa është vështirë të kthehet turizmi kur kem parasysh që planifikimet për ato vende të cilat kanë bregdet, turizmi edhe mund të jetë ma fashkurtur, mirë, po për vendet si Kosova ku vinë grupe të ndryshme të turizmit, ato mund të shtyhen për një vit të paktën, pasi që grupet që organizojnë grupet e ardhjes së turistëve nuk mund të funksionalizohen shpejt dhe nuk dihet ende fundi pandemisë, si funksionon kjo? Mos je me zborç për pyetjen paraprak, se përket dëmeve po nisim nga kompania që unë thesh nga Shark Travel, krahasimisht me vitin e kaluar nga 14 marsi deri me 14 korrekt, ne kemi mbi 1 milion euro mungesë të hyrave. Kjo i bie mbi 1 milion euro mungesë të hyrave nga ne, mbi 900.000 apo rreth 1 milion euro shpenzime që i kemi apo mungesë të hyrave për të tjerë, për kompani tjera. Vetëm ky fakt është i mjaftueshëm për të parë një gjendje reale dhe praktike ku jemi ne. Dhe kur flasim sot për turizëm, sepse them të drejtën në Kosovë është bërë shumë pak për turizmin, qoftë për incoming, qoftë për këtë pjesën tjetër. Ndërkaq hapa pozitiv ka ndërmarrë Shqipëria, ka ndërmarrë Malizi, por edhe Maqedonia, sepse Shqipëria vitin e kaluar ka pas mbi 6 milion turistë
të cilët kanë frekuentuar Shqipërinë, ku 1/3 e këtyre turistëve apo pushuesve kanë qenë nga Kosova, mbi 2.150.000 qytetarë nga Kosova kanë hyrë nga 1 janari i 2019 deri me 31 dhjetor të 2019 në Shqipëri, dhe kjo tregon më së miri për rritjet që ka pasur shteti shqiptar, por paketa turistike qoftë për Kosovën, qoftë për rajonin duhet të bëhen bashkarisht. Pra duhet ketë një koordinim paraprakisht institucional, duhet të ketë një koordinim në bazë të raporteve apo dialogut publiko-privat, në këtë rast Ministritë, përkatëse, qeveria, bashkë me sektorin privat, në këtë rast hotelet, agjencitë e udhëtimit, kompanitë e transportit totalëve, të kenë një koordinim dhe të ofrojnë më të mirën e mundshëm për qytetarën e përpushuesim. Në këtë rast duhet flas pak edhe për diasporën, sepse këtë vit qytetarët e Kosovës apo diaspora bën një numër të konsiderueshëm tashmë të pushuesve. Ata nuk janë turistë, po janë pushues praktikisht që vinë me xhepat plot euro dhe ato euro i shpenzojnë në Kosovë, qoftë në konsumimin e drekave, qoftë në konsumimin e kafeve, qoftë me fundjava që ta kalojnë në Provall, në Brezovic, qoftë me këto ahengjet familjare. Andaj gjitha ato mjete janë derdhur me një formë apo tjetër si remetanca që kanë ardhur në Kosovë dhe ka qenë një hyrje e cila shpërnda jo vetëm në kompanitë e transportit, jo vetëm në agjencitë, jo vetëm në hotele, por edhe në kompanitë e sigurimeve, edhe në marketet e ndryshme, kështu që ka qenë një rrjet kur krejt kësaj ky buxhet prej 600 apo 800 milion euro i cili këtë vit siç po shihet për shkak të pengesave të shumta për ardhen Kosovë nga bllokadat që tashmë apo pengesat që i kanë bërë vendet e rajonit dhe të Evropës Kosovës, sigurisht që ne jemi me një situatë të pafavorshme ekonomike dhe sigurisht që të hyrat janë ndoshta krahasimisht me vitin e kaluar mund të themi 90% më pak deri tash. Ju keni kontakte drejt për vetë në kompanitë hoteliere, sa janë të kurrura në të rritë tyre apo janë të mbyllura disa prej tyre, se si po funksionon? Po, është e palogjikshme sot për sot kur besueshmëria në institucionet tona për testet e COVID-19 ka ardhur deri në atë pikë saqë qytetarët e Kosovës nuk lejohen të futen në Zvicër, në Sloveni apo vende tjera me test Covidin që bëhet në Kosovë. Shikoni ku kemi rrinë si institucione dhe këtë barë po e bartin bizneset, po e bartin edhe qytetari, sepse një qytetar për me ardhur nga Zvicra apo vendet e Evropës në Kosovë për të shpenzuar ato kursimet e tij me familjen e tij, me familjarët e tij këtu, ai në momentin që do të kthehet në Zvicra ai duhet të karantinohet. Do të thotë mbi 10 ditë ato të izolohet. Dhe me këtë rast ne kemi një bllokim total ku neve na mungon këto diaspora. Ku mund të flasim sot në Kosovë për një pushues apo një turist i ujë i cili do të frekuentojë Shqipëri dhe do të frekuentojë në Kosovë. Është një lajm i mirë që pas një kohë të gjatë, do të thotë nëse nuk gaboj, sot dhe nesër në Shqipëri vinë 800 polak. Dhe është një shembull i mirë dhe Kosova duhet, Ministria jone e Tregtisë Industrisë, duhet të njeh hapat. Megjithatë, për shkak të pandemisë nuk mund të shfrytëzohet ajo ruta apo rruga ballkanike që shpeshherë shumë kompani e frekuentojnë në Kosovë për një ditë apo dy. Sigurisht ato rrugë tashmë janë të mbyllura për Kosovën, unë vetëm e potencova për qytetarët e Kosovës çfarë pengesa kanë për të ardhur për të vizituar familjet e tyre, e mos flas këtu për momentin për një turist apo për një hotel i cili do të ketë numër të konsiderueshëm të mosafirëve. Sektori i turizmit është një pjesë sektorëve më të dëmtuar, sepse këtë pjesë bën edhe transporti, edhe gastronomia, sigurisht që dhe hotelet janë me një pozitë papërshtatshëm. Tash me këto masa të reja, sinqerisht mund t'ju flas në aspektin popullor, në ditën e parë që janë marrë këto masa të reja nga ana e qeverisë, numri i udhëtarëve dhe ashtu të zvogluar, ka ra edhe më poshtë, do të thotë, nëse një autobus ka ndëtuar rreth 30 apo 40 qytetarë, me rastin e aplikimit të masave të reja, në ato autobus janë vetëm 10 qytetarë. Flas për transportin ndërurban, po flas edhe për transportin sezonal, sepse Kosova, meqense nuk ka det, të gjithë qytetarët apo pushuesit nga Prishtina dhe qytete tjera, sigurisht që pushimet e tyre kalojnë në shtetin nam. Dhe ky numër është ra edhe nga panika, por edhe për shkak të këtyre masave kufizuese, që unë mendoj që masat kufizuese dhe majtë të njëjtin gjendrim siç e kanë pas më herët, edhe në cilësinë e kryetarit të Kuvendit të Udhës Ekonomike, se masat kufizuese dhe bllokimi i ekonomisë është kollaps i shtetit, sepse buxheti i shtetit
krijohet dhe formohet në bazë të hyrave nga sektori privat. Nëse ne të punësuar kemi mbi 340.000 qytetarë, prej tyre rreth 280.000 janë të punësuar në sektorin privat, atëherë ku jemi? Të shohim situatën praktike ku jemi dhe ka duhet të orientohemi, pra duhet të orientohemi jo mbylljes ekonomisë, hapjes ekonomisë, subvencionimit të ekonomisë, nuk mundet të merret një vendim për mbyllje, pa marrë një vendim para praktikisht tjetër për mbështetje direkte nga ana shtetit në ekonominë. Në këtë rast flas për sektorin e transportit rrugor dhe turizmit, nëse nuk kemi një ndërhyrje të shtetit direkt në ekonomi, duke subvencionuar transportin, qoftë ndërurban, qoftë transportin urban, sigurisht që jemi të obliguar për kundër vullnetit dhe dëshirës tonë që të mbyllim bizneset tona dhe sigurisht që kjo do të ndodhë. Do të ndodhë sepse nuk kemi subvencionim. Ne pas 3 muaj kemi filluar punën. Dhe ajo punë ka filluar për të mbështetur kërkesat e qytetarëve. Unë nga kjo studie kam bërë thirrje që të hapet transporti publik i qytetarëve sepse ka qenë një nevojë imediate e qytetarëve. Dhe tash nga kjo studie po them që duhet të subvencionohet transporti rrugor i qytetarëve sepse ne me një mënyrë apo tjetër do të jemi të bankrotuar dhe këta të punësuar do të jenë barë e shtetit, nuk do të jenë më barë e jona. Ka që ishin mundësit tona. Ne kemi mbajt me humbje nga data 1 qershor do të deri tash të gjithë operatorët, qoftë në transportin ndërurban, qoftë në transportin urban periferik, qoftë në transportin e linjave që thonë drejt të Tiranës dhe linjave turistike, të gjithë janë duke funksionuar me humbje. Dhe kur krejt kësaj i shtohen edhe disa probleme tjera, cilat janë ato? Sot unë kam marrë disa telefonata nga operatorë të ndryshëm në nivel vendi, që administrata tatimore e Kosovës ka filluar që të kërkoj pjesën e pagesës për këto 3 muaj sa kanë qëndruar, do thotë, qoftë të vëshën, qoftë atë fitimin. Apo bankat komerciale për çdo ditë po i thirrin dhe po bëjnë presionin e tyre drejt biznesit për të kryer obligime që realisht nëse biznesi krahasimisht po them nga viti i kaluar merrni 10% të fitimit, si do ta shpërndajë 10% të fitimit? A të paguaj qirat, a të paguaj një pjesë punëtorëve, a të paguaj një pjesë të obligimeve që kanë met, për shkak se gjatë gjithë kohës pandemisë realisht shpenzimet kanë qenë më rritje, jo që kanë qenë në zvogëlim. Andaj është e pakuptim sot për sot administrata tatimore e vendit dhe bankat komerciale të bëjnë këtë presion mbi biznesit e Kosovës. Bankat komerciale janë pjesë e ekonomisë edhe ato. Po sigurisht është pjesë e ekonomisë. Administrata tatimore është një orkë e shtetit. Po ju mund të deklaroni me humbje. Deklaroni ashtu që shjeni, deklaroni me humbje, mos paguani atë nëse keni humbë, deklaroni me humbje. Shiqo mua, nuk është vetëm deklarimi i humbjes, ne po flasim për komplet si ki pas edhe atë pjesën që ka mbetur nga 2019, sepse shumë biznese ka dalë nga sezona e dimrit dhe ne e dim shumë mirë çfarë hyra sjell sezona e dimrit, qoftë transport, qoftë turizëm, qoftë në hoteleri, do të thotë qoftë në shërbime të caktuara. Dhe nga ajo pjesë bëhet ky presion tash të biznesit, unë mendoj se është e pakuptim. Ne morëm shembuj të tjerë, e kemi Shqipërinë. Do them të shembuj tjerë të zoti kryetariu. Qeveria e Kosovës ka para pa diku në rreth 380 milionë euro një pako që do të pako e rimëkëmbjes ekonomike, ashtu po quhet, e cila përderisa nuk është kriju qeveria ka qenë në shumë të tjera, mirë po tash qeveria hohet dhe thotë se do të ndojë 380 milionë euro. A keni analizuar si mund të përgjigjet kjo nevojave të ekonomisë për të rimëkëmbur ekonominë dhe për të përballuar pasojat e pandemisë? Në rend parë duhet të kuptohet që është koha kur duhet në ekonomi përdoret termi dora e zgjatër e shtetit jetë në funksion të rimëkëmbjes dhe në mbështetjes ekonomisë në veçantë sektorit privat. Në rend të dytë, ne mund të kalkulojmë vërtet dhe të dalim me propozime konkrete, mi po duhet të kuptohet që arka e shtetit është zbrast. Paramendoni, ne kemi një pako emergjente, cila ka qenë 170 euro dhe ende nuk është paguar dhe dua të besoj që çdo kryeministër kishte qenë më i lumtur që ta përmbush një premtim të tillë, se ndoshta një të ardhmen të afërt kishim qenë kalkulim në vota në zgjedhje eventuale, por nëse kemi të kurrje të hyrave nga administrata tatimore, kemi rramje drastike në duganët e Kosovës dhe kemi, do thotë, këtë realitet me uljen e konsumit, atë vërtet shteti është parasit shumë të mëdha që për fat të keq ndoshta qytetarët nuk e kuptojnë.
Në rend të dytë nuk mund dhe nuk e kam guximin profesional të veçoj një sektor ekonomik i cili është me pak apo më shumë goditur, sepse çdo sektor i goditur e ka efektin zinxhiror që i prek edhe sektora tjerë. Prandaj në këtë drejtim besoj që duhet qeveria ta ketë shumë të qartë që ekzistojnë vetëm dy mundësi që të grumbullohet një buxhet që do të jetë në funksion të zhvillimit, është qasja interne dhe eksterne. Po në rend parë duhet kemi unitet politik, dhe nëse ne nuk kemi unitet politik për të ratifikuar marrëveshjen ndërkombëtare për ndihmë Kosovës, atë për çfarë paku jemi duke folur. Marrëveshja që në proces sa mund të kenë funksion në përballimin e pasojave të pandemisë, pasi që 2 apo 3 marrëveshje ndërkombëtare rreth 200-300 milionë euro. Si do të reflektohet kjo? Definitivisht do thotë Kosova duhet ta llogarisë në rend parë ratifikimin e këtyre marrëveshjeve, dhe e dyta ne kemi një fat që me ligjin mbi financa publike Kosova ka të drejtën 40% të GDP-s të jetë në borxhin publik. Për fat të keq na për momentin kemi 1 miliard 307 milion euro borxhin publik, që do thotë kemi një përqindje bukur të madhe në dispozicion që mund të hyjmë në borxh dhe të jemi në mbështetje të sektorit privat. Në rend të dytë duhet të bëhet një politikë rastësuese në vendet e rajonit. Disa vende kanë të lejuar 60%, por kemi vende si Kroacia që ka deri në 75% të buxhetit të GDP-s të jetë në borxh, dhe besoj kjo është një kalkulim, por duhet prap unifikim dhe unitet politik që për fat të keq Kosova nuk e ka. Po i them me përgjegjësi morale që vërtet qytetarët janë të trazuar nga efektet e pandemisë koronavirus. Është e vërtetë që jemi duke u ballafaqur me pandemi ekonomike dhe sociale, por shumë më tepër duke rënduar qytetarën e Kosovës jo stabiliteti politik dhe e tëra kjo lojë politike që po bëhet në Kosovë, se sa vetë efekti ekonomik, se sa vetë efekti i pandemisë koronavirus. Në këtë drejtim besoj që sa më shpejt kuptohet rëndësia e mbështetjes të sektorit privat, ne do ta kemi më të lehtë ardhmërinë. Jo 300 milion, Kosovës për momentin duhet 1 miliard e 400 milion, nëse mendon vërtet të jetë një shtytje e zhvillimit ekonomik, dhe nëse nuk do të kemi këtë gatishmëri që të kemi huamarrje dhe të arrisim borxhin publik, por në njëjtën kohë të forcohet partneritete me institucione kredibile ndërkombëtare, qoftë banka motorore, qoftë Fondi Monetar Ndërkombëtar, qoftë IBRD-n, qoftë Banka Investive Evropiane, do të jetë një lojë shumë e vështirë në të ardhmen. Por dua të besoj që me kalimin e kohës edhe deputetët në parlamentin e Kosovës do ta kuptojnë që shteti nuk është lojë, dhe në këto momente edhe do thotë përdoren alternativa tjera vetëm për me qenë zë i arsyes të qytetarit dhe jo vërtet për tekë dhe inate politike të dëmtohet ardhmëria e Kosovës. Është një problem tjetër që u tha edhe më herët që Kosova ka hyrë në krizë me krizë, dhe vetë fakti që sot në Kosovë ka 25.000 familje me ka 5 anëtar që jetojnë me 85 cent brenda ditës, është shqetësimi i parë. Shqetësimi i dytë është që në këtë valin e efekteve të pandemisë do të kemi një numër bukur të madh të punëtorëve që do të mbesin pa punë, në veçanti në sektorin privat, dhe para mendoj çfarë është gjendja e punëtorëve që 3 muaj nuk kanë marrë paga, pa më ka tjetër ajo 170 euro do thotë në muaj. Definitivisht në Kosovë frekuentojnë shërbime të ndryshme të inteligjencës, nuk duhet të lejojmë që kjo masë e pakënaqësisë ta merr një orientim politik ose ta merr një orientim që do të jetë i manipuluar, se çdo trazirë sociale do të jetë një bombë kurdisur që do ta cënojë stabilitetin dhe ardhmërinë e Kosovës. Prandaj besoj që është koha ku kjo situatë e krijuar të analizohet me një serioztet shumë më të theksuar, dhe definitivisht jemi në funksion të ardhmërisë dhe jo në funksion të tentativës për ta hishuar të kaluarën ose për ta dëmtuar diken bazuar në të kaluarën. Faleminderit. Zoti Mazriku, në çfarë situatë janë kompanitë përgjithsisht? A parasheni të kurrje të aktivitetit brenda kompanive, apo qytetarët janë të interesuar në çfarë do gjendje që janë që të sigurojnë automjetet e tyre? Është koha, domethënë që nga viti 2018 unë kam kërkuar që të hiqen barrierat e regjistrimit, që në raste të caktuara edhe nga avokati i popullit kanë qenë si kundërkushtetuese. Për me regjistruar një automjet sot, duhesh me nxjerr një taksë komunale, duhesh me pagu gjobat e trafikut, duhesh me pagu disa gjoba të tjera deri te registrimi i automjetit. Unë mendoj që është koha që ta shfrytëzojmë këtë pandemi dhe këto barriera të hiqen në mënyrë që qytetarët ta kenë më lehtë të regjistrojnë automjetet e tyre. Përderisa po e them këtë, për informatën e juaj, ju jap një statistikë që deri në shkurt kemi pasur rreth 150.000 automjete të paregjistruara. Mesatari automjeteve të cilat regjistruohen në vetë janë rreth 356.000.
që i bie që çdo muaj rreth 35.000 automete e vazhdojnë regjistrimin. 2 muaj mbylli për neve janë rreth 70.000 automete që potencialisht nuk e kanë vazhduar regjistrimin, që i bie që ato kanë qenë në trafik, kanë qenë të pasiguruara, kanë shkaktuar dëme dhe indirekt i kanë shkaktuar dëme dhe vetjet. Dhe në anën tjetër, me rrymjen e 50% të hyrave, sektori në asnjë moment nuk e ka larguar asnjë punëtor për punës, ku nga kjo janë varur në mënyrë direkte dhe indirekte rreth 5.000 familje. Sigurisht se është një situatë jo e mirë, dhe kryesisht kërkesat e sektorit ndaj qeverisë kanë qenë edhe të kaluar edhe të tanishme. Janë ndryshime ligjore të cilat duhet të kalojnë nëpër kuvend, të cilat qytetarëve japin mbështetje për shkak se nëse merremi me kurzimet konkretisht, po jap edhe një format tjetër, rreth 95.000 automete çdo vit e ndrojnë pronësinë nga një pronar në tjetër dhe këto 95.000 automete obligohen edhe nëse kanë qenë të regjistruar që taksat i paguajnë prej fillimit, kontrollet teknike ta paguajnë prej fillimit dhe dami shkon rreth 15 milionë euro çdo vit. Andaj unë kërkoj që të shfrytëzohet kjo pandemi të krijojmë këto lehtësime, të pranohen kërkesat e sektorit që kryesisht janë ligjore, ndryshime ligjore të cilat në fallgjatë ndikojnë edhe në stabilitetin e kompanive të sigurimeve. Si janë praktikat e vendeve të tjera? Për shembull, ka vende ku i lejohet një personi që të ketë 2 palë targa për automjeta. Mund të aplikohet kjo në Kosovë, që të regjistrojë një automjet, të paguajë për një automjet në regjistrim të bardhë në 2 automjete. Ato targat të bardhë në 2 automjete. Kryesisht këto janë praktika zvistrane, të cilat këto praktika duhet me i pa dhe me analizu Ministria e Punës Brendshme, për shkak se ata vendosin politikat e registrimit dhe kryesisht industria i përshtatet politikave të registrimit të cilat bëhen në kuadër të qendrave të registrimit. Mbylla e qendrave të registrimit sigurisht të na shkakton direkt pasojë për shkak se bie mos interesimi edhe i sigurimit të autometit dhe anën tjetër qytetarët dalin në trafik dhe shkaktojnë dëme. Nëse janë në trafik rreth 150.000 automete, unë po marr një minimale që dëmi vjetor është rreth 5 milionë euro i mos inkasimit të hyrave në një anë dhe dëmet të cilat paguhen nga fondi i kompenzimit, që edhe këto mjete financohen shtesë nga kompanitë e sigurimeve është rreth 5 milionë euro ose thonë ma konkretisht vitin e kaluar janë paguar rreth 4.4 milionë euro dëme. Domethënë në një anë kemi inkasu më pak 50% të hyra, anën tjetër kemi paguar vetëm 3 muajin e parë rreth 3 milionë euro dëme, që i bie rreth 20% më shumë se sa viti i kaluar, dhe anën tjetër sigurisht se edhe me punëtorë nuk kemi pas problem, kemi kërkuar nga sektori që maksimalisht të lajnë sa ma opcionin e fundit që të mendohet edhe shkurtimi i vendeve të punës, i cilin kemi arrit me marrjen e nivelit dhe deri tani nuk ka ndodhur që asnjë punëtor të largohet nga puna. Kërkesat tona të reja, të cilat e kemi përgatitur, i kemi dërguar te Këshilli Kombëtar për Zhvillim që është në kuadër të kryeministrisë, është edhe ajo që thash më herët, kryesisht heqja e barrierave të registrimit të autometeve dhe forma tjera që janë ndryshime ligjore të cilat sektorin e mbajnë stabil në afat. Përveç kërkesës për ndryshime ligjore, a keni përllogaritur deri tash, jo si shoqat, dëmet që janë shkaktuar nga pandemia, edhe në rast të aprovimit të një fondi për rikëmbjen ekonomike, do të kërkoni kompenzim në tyre të paktën? Me marrë një shembull konkret, qeverisë kaluar i pata propozuar që në kohë pandemisë të ndajnë një shumë, jo për kompanitë të sigurimeve, mirë po për qytetarë që minimum 50% të primit të subvencionojë shteti. Mirë po ajo kërkesë nuk besoj që edhe është shqyrtuar. A është mundshme të thashë që ajo humbja që shkaktuar brenda 2 muajve për shembull në secilin sektor, parafisisht të participojë për secilin sektor qeveria me aq sa mundet, jo 100% mirë, po me 1% të caktuar, nëse ju e përkrah për shembull një sektor 30%, ju përkrah dhe juve 30%, në sektorin transportit 30%, në këtë formë të ketë një shpërndarje të proporcionale të mjeteve që ndahen për përballimin e pandemisë. Humbet hala janë të pavlerësume, mirë po e thash edhe pak më herët, kryesisht kërkesat tona kanë qenë me nda fonde, mirë po jo direkt për sektorin, por indirekt, me nda mjete për qytetarë që njerëzit mos të dalin pas sigurim, sepse ato mjete pastaj duhet me rimbursu nga qytetarë dhe dëmet janë mëdha, thash pak më herët janë 4.4 milionë euro dëme vetëm për vitin 2019, të cilat janë mjete që duhet qytetarë në një procedurë tjetër t'i kthejmë. Do të thotë ju po thoni që nëse qeveria bën një fushatë, do thotë që ato automjetet pa regjistruar, nëse regjistrohen për herë të parë,
qeveria do të subvencionojë 50% të shumës së tyre, edhe sigurimin të regjistrimit. Jo vetëm për pjesën e 150.000 që është e kaluar, mi për edhe pjesën që nuk kanë mujtë me vazhdu në pandemi, duhet me ndohë mjete dhe ato mjete mos ndohen direkt për sektorin, mi po indirekt, për qytetarën që në mënyrë indirekte e manë stabilitet të sektorin sigurimeve. Po, është një formë e mirë, zotë Grzeliu, a është kjo një ndër forma që duhet të shpërndahet kjo pakve ekonomike? Definitivisht duhet, po e them, ne mund të flasim për dame, po shënin që pandemia po kthehet, dhe në këtë drejtim ne e dim fillimin, po nuk e dim fundin. Derisa nuk e dim fundin e një pandemie të tillë do të jetë shumë e vështirë të kemi kalkulime, por po e them që dua të besoj që nga kalkulimet e bëra duhet ta kemi një ndarje proporcionale, sepse po e them indeksi zinxhiror, forma zinxhirore reflekton të gjitha këto. Por ajo çka duhet të bëhet vërtet jemi të fokusuar tek qytetari, që përmes ndihmës të kemi rritje të konsumit, rritje të kërkesës shërbimeve, sepse nëse nuk do ta kemi rritjen e konsumit, atë vështirë është të flitet për rimëkëmbje. Por dua të besoj që në qeverinë e Kosovës ka njerëz që mendojnë më larg se që duhet dhe besoj që do të ketë rekomandime që kjo situatë pandemike të shfrytëzohet jo për sanim ekonomik ose të pasojave ekonomike, po për rimëkëmbje ekonomike dhe për zhvillim, siç janë duke u përgatitur strategjitë e vendeve europiane. Në këtë drejtim po kam ndërrohet që ne shumë më tepër po mirëmi me vetvete sesa në hartimin dhe në analizat e bëra dhe besoj që e para që duhet të jetë adresuar nga kryeministri ose nga ministri i financave do të jetë themelimi i grupit punues në bashkëpunim nga sektori privat dhe publik për analizën e dameve, sepse ne gjithë flasim për dame, mi po nëse dikush nga donatorët kërkon cifra, besoj ne mund të spekulojmë, po dhëna konkrete do të na mungojnë. Prandaj është koha kur duhet të përvishim punës, ta kemi një skenim të qartë të gjendjes dhe tek atëherë mund të kërkojmë mbështetje. Në Evropë po e shohim që ekzistojnë fonde të ndryshme, gatishmëri e madhe për të mbështetur rimëkëmbjen ekonomike, por duhet të kuptohet që mekanizmi i tërheqjes së këtyre fondeve është analiza, është fizibiliteti, janë do të dhanat hulumtuese dhe kam ndërrohet që derisa në Kosovë shumë më tepër prodhojmë agjendë politike dhe anashkalojmë agjendën ekonomike, ne do të presim mëshirë, por mëshira nuk do vi nga do të thotë mos puna dhe mos analiza. Në këtë drejtim besoj që kishme qenë shumë e rrugës që të filloj sa më shpejt të mundur një skenim i gjendjes aktuale. Ku është Kosova sot në këtë periudhë kohore, ku ka qenë në fund të shkurtër ose në mars të këtij viti dhe të bëhet një krahasueshmëri me të njëjtën periudhë kohore të vitit të kaluar dhe gjithmonë të pas parasysh edhe objektiva të rritëse të sektorit të caktuar për vitin 2020. Do thotë krijimi i grupeve të ekspertëve që përfaqësojnë interesat e sektorëve të caktuara. A jeni të përgatitur që të përfshiheni si sektori i transportit në këto grupe të ekspertëve? Jo vetëm si sektori i transportit rrugor, si shoqat, po flas edhe olla ekonomike, është i përgatitur mjaft për të qenë pjesë e kësaj ekipes, edhe ne edhe ashtu kemi bërë kërkesa në zgjedhjen e kaluar, edhe tash që të jemi pjesë e hartimit, sepse ne i vetmi institucion i themeluar me ligj dhe i vetmi institucion që i harmonizon qëndrimet anëtarëve të vet dhe del me propozime konkrete drejt qeverisë, sidomos tash në COVID-19. Dhe ne me thënë drejt kemi prit një qasje proaktive nga kryeministri i ardhur, duke bazuar edhe në aspektin profesional si një ekonomist i mirë, që do të konsultohet ngushtë me institucionin apo ombrellën e biznesit të Kosovës, që është oda ekonomike e Kosovës, duke marrë të gjitha ato kërkesat të bazuara, të harmonizuar nga shoqatat apo nga antarësia e Venditotës ekonomike dhe mbi bazën atyre konsultimeve, këshillave, rekomandimeve të nxjerrën çfarë vendimet për masat anti-Covid, qoftë edhe për përbërjen e atij ekipit profesional për të hartuar politika adekuate për rimëkëmbjen ekonomike. Sigurisht ne do të japim kontributin tonë, ne jemi të gatshëm si institucion që të japim kontributin tonë në atë drejtim, por duhet të ekzistojë një vullnet përveç se ligjor dhe një vullnet tjetër i cili do të ulte qeverinë bashkë me biznesin për të adresuar të gjitha çështjet që janë me interes. Ndoshta ende nuk ka koha që të aprovohet të rishikimi buxhetor dhe të filloj së zbatuari pak. Shikoni, ne jemi të gjithë të shmitar të situatës qoftë politike, qoftë situata të ndryshme të cilat
është duke kaluar Kosova dhe për fat keq si pasojë këtyre situata biznesi është ai i cili po pson, por jo vetëm biznesi, por edhe qytetarët e Kosovës. Andaj i pamë ditë e fundit edhe reflektimet e deputetëve në Kuvendin e Kosovës. Unë personalisht për veti kam menduar se të gjithmonë do të nisën nga vullneti pozitiv, energjia pozitive, që do të kalojnë vetveten, do të kalojnë partitë politike vetveten qëllim që të jenë tashmë të unifikuar, qoftë për problemet politike, qoftë për problemet e epidemisë apo pandemisë, qoftë për problemet ekonomike, të cilat realisht janë sfidë, jo vetëm për ne, jo vetëm për sektorin privat, por për qeverinë, por jo vetëm për Kosovën, janë sfidë edhe për botën. Andaj thirrja jonë si odë ekonomike është që të gjithë së bashku të ulen aty ku është vendin, ku vendin e Kosovës me rishikimin e buxhetit, me ndarjen e buxhetit të mjaftueshëm, me vetëm qëllim që të subvencionohen bizneset, të kemi ndërhyrje të shtetit në ekonomi, në mënyrë që mos të humben vendet e punës, sepse është më lehtë sot për sot, deri tash akoma nuk kemi një themi largim të punësuar të sektorit privat nga vendet e tyre të punës. Por nëse kjo ndodh, është shumë e vështirë më të fillohet nga starti. Më mirë është të sanohet tash gjendja se sa fillojmë do thotë një jetë të re biznesore, sigurisht që ka qenë shumë e vështirë dhe sigurisht pakënaqësia ka qenë e madhe edhe nga qytetarët dhe është e pashmangshme mandej edhe trazira sociale që ato trazira sociale shkatrojnë ekonominë e vendit. A kanë shkatruar vendet më të fuqishme, sigurisht shkatrojnë në Kosovë. Sa prafërsisht a keni tash për llogaritje, sa do të çfarë do të kërkojnë nga qeveria e Kosovës? Ne si po flas tash vetëm për sektorin e transportit, si shoqat kemi dërguar kërkesën tonë, jemi të bazuar në ligjin mbi transportin rrugor, i cili lejon subvencionimin e transportit rrugor, ndërkaq se përket për llogaritjes së dëmeve jo vetëm në sektorin e transportit rrugor, por dëmi akoma është duke vazhduar dhe akoma nuk kemi një gjendje të përafërt të përllogaritjes, qoftë dëmit i cili është shkaktuar për shkak COVID-19, sepse prej 2000 autobusëve, këta 2000 autobus për 3 muaj kanë qëndruar në vend parkingjet e tyre dhe sigurimi i tyre dhe taksat për regjistrim kanë skaduar. Do thotë ata kanë qenë të regjistruar ndërkohë që nuk kanë qenë jashtë funksionit. Në ndërkohë nga 1 qershori kemi një pjesë kur ka filluar hapja e ekonomisë, në ndërkaq numri i udhëtarëve është shumë i vogël. Të gjitha kompanitë janë duke punuar me humbje dhe me humbje mund të punohet një javë, mund të punohet 2 javë, por në transport ne dimë që transporti mbi 80% të hyrave të tyre në transport rrugor, qoftë të madhe apo qoftë udhëtarëve, shkon drejt për drejt në shpenzim. Dhe pa marrë parasysh numrin e udhëtarëve që është shumë i vogël, shpenzimet janë të njëjta, ato janë fikse, sikur se me qenë autobus 50 veta, sikur se me qenë 10 veta. Andaj është me një mënyrë apo tjetër, nëse nuk kemi një subvencionim direkt nga ona e shtetit për sektorin e transportit rrugor, unë e them me përgjegjësi të plotë, mbi 50% e kompanive akoma do të pa fillu muaj shtator, sigurisht që do të bankrotojnë. Dhe ne presim, kërkesat tona janë të adresuar në qeveri, kërkesat tona kanë qenë të kaluar të adresuar dhe presim që qeveria të marrë veprimet e duhura pas rishikimit të buxhetit që të ndajë fonde për të mbështetur sektorin e transportit rrugor. Nuk ka asnjë lloj tjetër të transportit në Kosovë përveç sektorit të transportit me autobus. Andaj edhe nëse ky transport për jo vullnetin e tyre, për jo dëshirën e tyre, është i obliguar që të ndaloj veprimtarinë për shkak të mungesës së hyrave, andaj ka më bënë një problem edhe më i madh edhe për të punësuarit tjerë, qoftë në sektorin privat, qoftë në sektorin publik. Përderisa po flasim për sektorin të punësuar në sektorin e transportit rrugor, është e pa kuptim për 3 muaj qëndrimi i tyre jashtë vendeve të tyre të punës. Ato paga famshme për 170 euro si pagë sociale akoma nuk ka arritur në buxhetin e tyre familjar, kur dihet mirë që ata të punësuar kanë familjet e tyre. Edhe këta kanë jetën të domosdoshme apo të mirën materiale, apo pagën e tyre sikur gjithë të tjerë. Tash në këtë pjesë, si do të kalojnë këta këtë periudhë? Nëse këta kanë filluar të punojnë nga muaji qershor dhe prapë është mungesë e tyre, ku të marrin këto kompani tyra për me nda paga, qoftë për ta, qoftë për riparimet e nevojshme, qoftë për sigurimet e autobusëve, qoftë për shpenzimet e cilat kanë lindë si nevojë e riregjistrimit të automjet të tyre.
Andaj dëmi është i madh në sektorin e transportit rrugor dhe ne A keni faturuar gjitha këto si pjesë ne jemi bazuar në ligj gjithmonë si ode ekonomike dhe i kemi adresuar si çështjen e qeveri shkresat tona janë në qeveri. Ne presim martimin apo rifillimin e punës së kësaj ekipe që përmendi Safeti dhe shpresojmë që oda ekonomike do të jetë e përfshirë patjetër në këtë grup dhe i bëj thirrje edhe qeverisë që oda ekonomike e ka pjesën e vet edhe bazuar në ligj dhe të marrin parasysh kërkesat tona me vetëm qëllim që të shpëtohet apo vetëm të mbjetohet. Ne për këtë vit nuk flasim për një fitim në asnjë mënyrë, jo vetëm për këtë vit, por flasim me përgjithësi të plotë, që dhe viti 2021 do të jetë viti mbjetesës. Nëse mund të flasim për një stabilizim, do shta mund të flasim pas vitit 2021 apo në fillim të vitit 2022, kur kemi një vaksinim, kur kemi një imunitet sa i përket COVID-19. Në këtë situatë nuk mund të flites në asnjë sektor të ekonomisë për përfitime, në asnjë mënyrë. Zoti Mazreku, sa është ndërlidhur kjo kriza në transportit publik kryesisht, transporti rrugor, po është transport publik rrugor, sa është ndërlidhur kjo me afarizmin e sektorit të sigurimit në Kosovë? Sigurisht është e lidhur për shkak se edhe muaji shkurt mars është një kohë që një numër i madh i konsiderueshëm i veturave dhe i transportit publik është koha kur vazhdojnë regjistrimin. Një pjesë i kanë vazhduar me kohë, mirë, por një pjesë nuk e kanë vazhduar. Kështu që sigurisht edhe kjo shkakton humbje edhe te pjesa jonë dhe në anën tjetër i bashkohem rekomandimeve që grupi punës i pakësër me kanë vazhduar me qenë me zgjeruar dhe secili sektor të përfaqësohet nga shoqatat e caktuara, qoftë edhe me mbikëqyrje sektorial. Sa herë që ne i bëjmë vlerësimet tona brenda shoqatës, e gjejmë që vetëm vendimet e Bankës Qendrore kanë qenë ato të cilat i kanë dalë krah sektorit të sigurimeve, qoftë në pezullimin e disa neneve të rregulluara të caktuara, qoftë në shtyrjen e afatet të raportimeve dhe në format e tjera të cilat e kanë ndihmuar sektorin, mirë po sa përket pakos së me këmbës, industria e sigurimit as në pjesën e parë nuk ka qenë e përfshirë dhe ne sigurisht kërkojmë që edhe ne që shoqata e sigurimit të jetë pjesë e këtij grupi punës bashkë me mbikëqyrjen sektoriale që është Banka Qendrore, të shpalosim humbjet tona, damet tona, pengesat tona dhe besoj që kërkesat tona janë të arsyeshme që thash edhe më herët, të cilat na pa gjatë e ndihmojnë sektorin, mirë po direkt janë ndihmë kryesore e qytetarëve. Tash sektorët formal si qeni ju dhe transporti rrugor është shumë lehtë me argumentu dhe me faturu damet tek qeveria e Kosovës. Kena pas për shembull një problem të madh te sektori i gastronomisë tek çështja e qirave, pasi që kontratat e qirave janë asnjë nga aty në pothuajse në nuk është origjinale, ato deklarohen me shifra shumë të vogla, ndërka qirat janë të mëdha, që janë rreth 2000 euro, edhe qeveria i ka kompenzuar ato, mirë po i ka kompenzuar me 50% të shumës që janë deklaruar, për shembull, ka deklaruar 400 euro dhe ka paguar 200 euro. Marrin për shembull muajin mars, në 2019 ka qenë rreth 37.000 automete të regjistruara, kurse në 2020 ka qenë vetëm 17.000. Kështu që ne kemi shumë lehtë me argumentu edhe me numra edhe me database që humbja ka qenë rreth 50%. Po se në sektori formalizuar, involvimin e grupeve të caktuara, grupi punës është i domosdoshëm sepse tezojmë oda ekonomike nuk e njeh ose nuk ka njëri të specifike të sektorit të sigurimit dhe andaj sigurisht se ne do të argumentojmë pak më mirë. Se përket kësaj pjese, besoj që ka qenë formalitete shumë e rëndësishme me argumentim. Ka një rëndësi të veçantë. Unë si kryesuesi i Komendit, po dhe sekretari i shoqatës gjatë kohës së pandemisë, do të flas për muajin mars, kam pas takime edhe me Bankën Qendrore të Kosovës për të adresuar këto çështje që u thanë, do të thotë për çështjen e sigurimit të autobusëve apo për të gjetur një rrugë ligjore për të dalë në ndihmë gjithë operatorëve të transportit rrugor. Keni parasysh që operatorët e transportit rrugor janë ata të cilët për vitet e tëra me mundin e tyre, me familjet e tyre kanë mbajtur gjallë atë aktivitet biznesor. Dhe brenda një periudhe shumë të shkurtë kohore vjen pyetje zhdukja e atij biznesi. Dhe duke pas parasysh këtë argument, ne kemi pas disa takime edhe me drejtorin tash jemi bashkë në studie dhe i kemi diskutuar këto çështje, por për shkak të mungesave ligjore nuk kemi mund që t'i kalojmë disa gjona dhe kërkesat tona janë prapë në BÇK për të ndihmuar operatorët e transportit rrugor
nga ona e shoqatës së sigurimeve përkatësisht me mbështetjen ligjore të Bankës Qendrore të Kosovës, ku ato raporte sigurisht që dalin në fund të vitit dhe unë besoj që këto do të gjendet në një mënyrë dhe një mekanizëm ligjor, sigurisht që të bëhen ndryshime ligjore për të lehtësuar që vitin e ardhshëm të gjithë operatorët e transportit rrugor të autobusëve. Çështja e subvencionimit direkt, tash çështja e regjistrimeve dhe sigurimeve është shumë e lehtë për arsye se janë fatura të formalizuara, dhe ato mund të argumentohen shumë lehtë. Shumë lehtë, po pikërisht për atë arsye po them që për këta muaj të cilët kanë qenë autobusët po e zëm jashtë funksionit për shkak të pandemisë në COVID-19, të kompenzohen për një muaj apo dy vlerës së sigurimit të automjetit apo të regjistrimit. Kompenzohen sigurisht. Por në ndërkaq nuk kemi pas një reflektim pozitiv nga ona e Ministrisë së Punëve të Brendshme. Unë mendoj që këto çështje duhet të adresohen përmes grupeve. Megjithatë, kjo duhet të ketë një vendim në nivel qeverie. Asnjë ministri nuk mund ta bardh barën e përgjegjësisë përballë krizës së pandemisë. Jemi në fund të emisionit zoti Gërzaliu. Sa ka rëndësi për shembull formalizimi i sektorëve? Tash u pa shumë mirë që formalizimi është një pjesë shumë e rëndësishme për arsye se i kemi dikon 13.000 punëtorë të deklaruar më shumë vetëm në sektorin privat për shkak të përfitimit. Do thotë kompanitë në rastet kur punëtori ka qenë i pazëvendësueshëm për ta, është dashur me domos me bënë kontratë një vjeçare me formalizu. Po në rreth parë po e shohim që definitivisht digitalizimi i administratës nuk ka alternativë. Vetë fakti që jemi duke tentuar për të shkurtuar kohën e humbur në birokraci, atëherë cila është alternativa, është digitalizimi. Në rend të dytë besoj që pjekuria institucionale vjen në shprehje atëherë këto momente të pavolitshme i shndron një mundësi për të avancuar shumë procese dhe definitivisht edhe qytetarët e kanë kuptuar sa i rëndësishëm është formalizimi i do të thotë punësimit dhe i shumë proceseve tjera, sepse në fund të fundit sot flasin dëshmitë dhe këto dëshmi janë vetëm ato të cilat e kanë vulën e formalitetit. Prandaj besoj që kjo është një kthesë e cila duhet të vazhdohet, sepse alternativë tjetër nuk kemi përveç digitalizimit dhe formalizimit, por dua të besoj që çdo qeveri edhe kjo aktuale duhet ta ketë parasysh që sektori privat kërkon mbështetje, nuk duhet të jemi pro mbylljes, duhet të jemi ata që duhet të rrisim gjoba dhe penalizimin për mos përmbushjen e kritereve, por jo të mbylljes se çdo ngulfatje e Kosovës ose një ditë mbyllje e ekonomisë në Kosovë është një muj humbur dhe këtë komoditet dhe këtë luks Kosova nuk e ka me këta indikator ekonomik që për momentin i posedon. Shpallja eventuale gjendjes së jashtëzakonshme do të hasë në rezistencë qytetare. Si parashikoni? Unë nuk dua të besoj që kryeministri e ka këtë gatishmëri që të bëjë një gjë të tillë, sepse një shpallje e gjendjes së zakonshme nuk duhet të analizohet vetëm në aspektin ekonomik, por në aspektin politik, strategjik dhe mbi të gjitha social, dhe në këtë drejtim besoj efekti kishte qenë enorme negative, por po e them, ne do ta mbështesim çdo vendim të kryeministrit dhe të institucioneve që janë për masa rigoroze për vedisim dhe për rritje të përgjegjësisë, por paramendoni në vend që kohëve të fundit kemi raste konkrete, kemi kampanja vlerësuese të qytetarëve, ne shumë tepër e përdorim termin gjendje jashtëzakonshme dhe definitivisht ky popull ka vujt nga gjendje të tilla dhe nuk e meriton të përmendet kjo frazë çdo ditë. Është koha kur duhet të kemi shumë tepër kampanja vlerësuese, të kemi histori të suksesit, po histori negative, që vlerësimi i qytetarëve jetë prioritet dhe atëherë vërtet kujdesi nga vetë qytetarët jetë shumë më i madh se është për momentin. Faleminderit shumë. Qeveria e Kosovës ka ndërmarrë një fushatë gjerë për vëdësimin publik me moton ta mbrojmë vetëm, ta mbrojmë ekonominë, të mbrojmë njëri tjetrin në mënyrë që të mos mbyllemi të gjithë. Unë ju falenderoj për kohën dhe kontributin që keni dhënë në emisionin Subvencion. Faleminderit për vëmendjen, mirupafshim.